Det är bäst att det går om vi tar vete ännu. Bravo! Kaltert. Fidusin e medalja vim në komite e grupë bashkë të mi. Kaltert, kaltert. Kaltert. Shpresim Shabani, Orion Musnilu dhe Piradin Bajrami e të paracitën për të marë medaljet dhe mirjoje. Prijete, bravo! Uopë që e fërë, qashtë, që me mokë. Qashtë, i personal. Punojnë në gjëkë sot kje, zi më së këshërë, qitë njësët. Fërë, kajë, halo ma fërë. Halo, qitë njësët, gollë mirë. Misaj, atonësi. Bravo, bravo. Ja, si kam shumë këtyrë, jo. Në gjëkë së konë, në gjëkë. Në gjëkë së konë, rëqë atje. Hajtë në gjëkë së konë. Pesë më stani. Albion për të shmaj, kjerë krashitë. Kjerë me se përdo me amë rejtë. Bravo! Ali Balash! Vargo konë, se konë për vargo se ka brekë. Hajtë se u kry. U kry! A, ka në kaqë, a o në kaqë. Përshëndetje! Urime, bravo! Bravo! Një minut, bravo! Bravo, kampion!